Doktor Tolaj, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne në këtë intervistë. Faleminderit për ftesë. Zoti Tolaj, gjatë ditëve të fundit ka patur një kapërcim të shifrave, qoftë të infektuarve apo edhe të fataliteteve në Kosovë, vetëm një ditë më parë 8 viktima. Përse kjo situatë ka të shqetësuese dhe a duheshin marrë më përpara masat kufizuese, pra mos janë të vonuara ato hyn sot në fuqinë Kosovë? Janë dy arsye kryesore të cilat kanë sjellë deri tek një situatë e tillë, deri tek ky zhvillim i ri sa i përket pandemisë COVID-19 në Kosovë. Në njërën anë është prezenca e variantit Delta që po vlerësohet dhe po tregohet që është më i efektshëm në përhapjen e infeksionit, gjithsesi nga përsjellja nga një person në tjetër. Në anën tjetër, janë disa masat të cilat qeveria i morri sa i përket lirimit të funksionimit të disa prej segmenteve të bizneseve, të cilat ishin të ngutura dhe të pamenduara si duhet mirë. Fjalën e kam për tre prej veprimtarive kryesore, të cilat me një analizë të thjeshtë epidemiologjike edhe mund të identifikohen si vend infektimet ose burimet e infektimeve kryesore sa i përket Kosovës. Këto janë lejimi i punës e klubëve të natës dhe vazhdimi orar të tyre deri në 3 pas mesnatë, lejimi i mbajtjes së dasmave dhe arhëngjeve tjera familjare dhe lejimi pas një kontrol i punës e kafeterive deri në mesnatë ose dhe pas mesnatë me një numër jashtëzakonisht të madh të mysafirëve pa asnjë pa respektim të asnjë prej masave anti-Covid. Të gjitha këto kanë bërë që numri i rasteve të reja me COVID-19 të jetë jashtëzakonisht i lartë në Kosovë. Në fakt, ne tash kemi rekordin sa i përket pandemisë që nga fillimi i pandemisë deri tash. Përsa i përket pacientëve të cilët janë të infektuar dhe që po qëndrojnë në spitalin infektiv në Kosovë, janë kryesisht me variantin Delta? Rreth 99% të gjitha rasteve të infeksioneve të reja janë me variantin Delta dhe kjo është vërtetuar edhe nga mostrat të cilat autoritetet shëndetësore të Kosovës i kanë dërguar jashtë vendit për të konfirmuar përqindjen e prezencës së variantit Delta. Prandaj tani më nuk vëhet fjalë për asnjë variant tjetër. Varianti bizotërues edhe në Kosovë është ai Delta dhe kë themi varianti kryesor që ka shkaktuar këto infeksione. Në anën tjetër, grupmosat, po, më falni, urdhoni. Përqendroheshim pak pikërisht tek ky variant, tek Delta. Ndryshimet e ti me COVID është folur se ka një transmetueshmëri edhe më të lartë, por më është me mjaft interes se cila grupmosha, cilat janë grupmoshat që rrezikohen nga Delta. Së pari, Delta në aspektin klinik nuk ka ndonjë dallim sa i përket shenjave dhe simptomeve të smundjes, në një dallim të madh nga varianti alfa ose nga varianti original që ka shkaktuar pandeminë COVID. Ajo që është karakteristik tani në Kosovë është se po atakohen grup moshat nga 20 deri në 30 vjeç. Kjo edhe ka një shpjegim, me qenë se janë më këto moshat të cilat janë musafir, janë personat që kanë shkuar në kafeteri dhe në klubit e natës gjatë kësaj kohë, kur kishim edhe një numër jashtëzakonisht të madh të bashkëdhetarëve tanë që kishin ardhur nga bota jashtëme për vizita në Kosovë. Fakti që ne kemi një numër jashtëzakonisht të madh të rasteve të reja, por kemi një numër relativisht të kontrolluar ende të rasteve të hospitalizuara. Në Kosovë momentalisht janë rreth mbi 200 raste të hospitalizuara, për i cilave më shumë se gjysma janë në oksigenoterapi. Shpjegohet me vetë faktin që grupmosha më atakuar është grupmosha e re, personat cilët para këti infekcioni kanë qenë mirë me shëndet, nuk kanë patur një smundje kronike, dhe rrjedhimisht me këte, edhe shumë për i tyre përbalojnë në kushtet të shtëpisë o një pak simptome. Po, mund të vazhdoni, nëse keni diçka për të shtuar? Jo, varianti Delta në aspektin mjekësor shuhet me këtë aftësi që përhapet më shpejt 50% se sa më shpejt se sa varianti Alfa, dhe kja ka bërë që numri i rasteve të reja të jetë më i madhë se për brehë, më të shkurtër se sa dhe të ishte në situatë. Doktor,
Në fakt gjithë shqetësimi është se si do të jetë vjeshta, e cila troket shumë shpejt. Ka rritje të infektimeve ditore, por nga ana tjetër paralelisht vijon edhe procesi i vaksinimeve. Do mund ta ndalin këto vaksinimet, le të themi, valën e infeksioneve të delta në jo vetëm në Kosovë, por kanë fjalën si fenomen. E vërtetë, e vetmja masë, e vetmi mjet i cili është në duart e njerëzimit në përballje me pandeminë është vaksinimi, dhe ai duhet të jetë masiv, duke përfshirë të gjitha grup moshat. Atë që autoritetet në Kosovë, me siguri edhe autoritetet tjera shëndetësore në rajon, do duhet ta konsiderojnë është që të fillojnë të vaksinojnë edhe fëmijët nga mosha 7 deri në moshën 18 vjeç, meqense pasi që të kaloj kja fazë, ose pasi që kja fazë të arrij kulmin me këtë grup moshë nga 20 deri në 30, do të mbetet kontingjenti i fëmijëve dhe të rinjve 9-18 vjeç, të cilët do të jenë të ndjeshëm ndaj infeksionit të ri, qoftë në variantin Delta ose me një variant tjetër që në ndërkohë mund të shfaqet. Për këtë arsye, gabimi i cili është bërë nga autoritetet e Kosovës, duke u vonuar me vaksinimin, duke u vonuar fillimisht me sigurimin e vaksinës dhe më vonë edhe në këto momente, duke patur një procedurë jashtëzakonisht të ngatë dhe të ndërlikuar të vaksinimit, këtë gabim nuk duhet ta bëjnë të ardhmen. Autoritetet duhet që së pari të bëjnë shumë të tepër në masovizimin e vaksinimit, duke hapur qendra të vaksinimit të reja. Duhet përfshin sa më shumë njerëz në vaksinim, duhet ta propagandojnë vaksinimin si mjet i vetëm në luftë kundër pandemisë dhe duhet të eliminojnë çfarëdo lloj dileme që kanë popullatat të vaksinimit. Gjithashtu, që tash, që nga dita e sotme duhet fillojnë të mendojnë që sa më shpejt filloj vaksinimi, ja sa i grup moshës që e përmendëm nga 7 deri në 18 vjeç. Doktor Tolaj, ju falenderoj shumë për intervistën, për informacionet që na përcollët nga Prishtina. Faleminderit.